Përshëndetje, mirëserdhe të kanalin tim. Unë jam Eda dhe sot do të testojmë pjastrin më të lirë dhe pjastrin më të shtrejnët në Shqipëri. Pasi ju pyeta në Instagram se çfarë markash më rekomandonit për pjastër, si që shikoni jam një kaqurelse cila nuk ka një pjastër në shtëpi, shumica e rekomandimeve ishin për pjastërin e firmës Bellissima dhe gjeta këtë që kishte një paketim shumë kjo dhe mendova, po si kur ta vëm në provë me një shumë të lirë. Leta fillojmë. Dy pjastërat i gjeta tek Aladinia. Aladini ka një shumë lloj shmëri pjastërash dhe gjitha produkteve të tjera për shtëpinë, por për kujdesin e flokëve, tharse, madje kam parë një difuzor që i kam vënë syrin dhe mendova që këtu do ishte vendi i duhur për të gjetur dhe rengjin e ndryshëm të çmimeve. Prandaj, zgjodha The Mesco Hair Straightener, e cila i ngjan shumë pjastërave që kemi patur gjatë gjimnazit. Kjo kushtonte, të futem tek website-i, është 30.900 lek, të vjetra 1.390 lek, diku tek 10, pak më shumë 11 euro ndoshta, janë shitur 76 copë, thotu tek Aladini. Është interesante që të tregon dhe se sa copë janë shitur, dhe do të aprovojmë sot. Ka një paketim modest, manuali për dërimit, nuk është farë modest, që në kam, dhe vjen në këtë formë. Okej, okay, kam shumë koj që nuk mbaj një pjastër në duar, pas ka një dizajn dhe të lezeqëm, nuk e dija shikoni, qëhet vjenera plastikës, por në... Dhe me hasë është paket, se zapë. Në rullut me të. Në? Ta, ta. Në mërën që të mirë? Ja. Në të temë? Për është të rëmë të një? Për një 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 Ka të kam mëllë mirë që motra mos ta... 2 hours later... Por nuk hapet me ku... E kështu finger... Asho? Can I have one? Ja... Ok, pa e marrë gjithës... Ja... Që janë fja do... Po të atë të tyre janë... Të bëve patatën? Hmm? A patatën të rrë? Atërë, review! Nuk po që e fare një të kakaja... Hmm, që janë këshu. Për njërë. Kanë mirë më nda. Okay. Nuk i kanë hedë muar. Ok. Në isha prasë dhe vetë. A, sa mirë. Ta. Falem të flokot, këta i duart. Këthejemi programacionit tonë. Ky është pjastra, po. Pjastë për flokët ideal për stilimet të flokëve në format të ndryshme. A nuk është thjesht për të drejtuar, apo nga që është holl bën edhe disa onde. Me pllaka qeramike dhe teknologji ngrohje, temperatura 750 Fahrenheit. Tek website-i aladini.al, kur i mora pjastrat, pashë kishte shumë variacione të ndryshme të firmës Bellissima për produkte të ndryshme për flokët. Zgjodha këtë që ishte më i shtrenjti, ky kushtonte 9.990 lek. Të hapim. Okej. Edhe kjo vjen me një manual. Interesante. Ka një shishe. S'kam parë në një pjasë me shishe. Dallohet high quality se ka dhe letër. Ky është pjastëri i Bellissimas. Po lexoj tek fleta, por ishte edhe tek kutia e ambalazhit, që pjastëri i Bellissimas funksionon me avull, pra duhet fusësh ujë, e cila mbushet tek kjo shisha, dhe hedhim tek kjo. Më nga i shumë interesante, do të shkoj tani ta mbush. Ky është pjastëri i Bellissimas, dhe kjo mbajtësja këtu është mbajtësja e ujit, që me sa duke duhet të ashtim kështu, në zora. Okej, okay, duke si një baterie vogël, dhe nga kjo unë do të hedhë ujin që mbusha. Po me duke si një eksperiment kimie. Kjo është interesante. Këtë e vendosim për sëri. A ju ka ndodhë dhe ju ndo njëherë kur ledzoni manualin apo një fjali teknike në një gju, qofte dhe shqip, edhe nuk e kuptoni dhe duhet të ledzoni në një gju tjetër për ta kuptuar, kështu dhe unë, italisë për kuptoj e ledzoni më anglisht tani.
Prisa ishën ka e trash e paska këtë si velvet gomin dhe nëja të këbet pjastra duket shumë e mirë për të mosu këputur se këtu gjithmon digjen edhe qahen. Ndita këtu tek butoni edhe thot që du t'alë në mënyrë horizontale, ka filluar direkt të ngrohet. Momentin që ledi do t'ndaloj së pulsuari është gati. Ndërko që presim pjastrin e shtrejt, letë shumë këtë pjastrin e lirë, tani unë përshom manualin edhe dua të kuptoj a ka ndonjë gjë interesante të rëndësishme për ta lexuar apo është thjesht terms and conditions që duam thjesht të bëjmë klik accept all. Duhet se jo. Ky është pjastëri i lirë. Mendoj që është një pjastër që të gjithë në një moment e kemi patur në shtëpi. Është mjaft i lehtë. Ky Bellissimus është gjithashtu i lehtë, por normalisht më i rëndë se sa ky i liri. Ka këtë prizën spinën njësoj si çdo pajisje tjetër që blihet në treg. Ka një pllak shumë të hollë, që mendoj që do tjetë perfekte për të bërë onde të vogla tip kacurella, që kam parë për tutoriale. Gjithë si unë sot, thjesht do t'i drejtoj flokët. Do të filloj me përgatitën, nuk ka kam i den, do t'i krej një qik. Ky është krehëri i vetëm që kam në shtëpi, edhe më besoj që shumë i vjetër. Është dita njerës. Sot do t'ju kthej përgjigje të gjitha komenteve prej. Duke shumë mirë po, a do i drejtoj në njerë flokët? Tani, në për tutoriale, kam parë që seksionojmë flokët. Edhe në ku i kësha të kapsë më? Kapsë profesionale. E ndjej aromën e pjasterit dhe aromën e flokëve të mija që do fillojmë të digjen. Okej, okay, ka ndaluar së pulsuari ledi, kështu që është gati ta përdorim. Moroni fat. Dhe me këto të parat. Tani, sigurisht, kjo video... janë të ngrota, okej. Pjastri që ka vaj. Kjo video nuk është për profesionistët si ndonjë nga ju që merë vesh nga pjastra. Video është për ato që nuk kanë ide në se ku të blej një pjastër dhe për kaqureliset si puna ime që i pjastrojnë flokët një herë në 2 vite. Hera fundit që unë i kam pjastruar flokët ka qënë tek videoja që kam bërë për vitë të ri para 2 vitesh që do t'u lë lartë. I parasysh që unë për i shtri flokët duke i patur kacurella prej 3 ditësht, pra atë formën e kacurellit do t'a kenë gjithsesi dhe mendoj që dallohet këtu tek fundet, por që po drejtohen në mënyrë shumë të thjesht edhe floku nuk ka të nxehtësinë e lartë që zakonisht ka pjasi, që po më çudit, ndoshta nxehtësia e lartë avullon shumë më shpejt me vendosjen e ujit. Imaginoni njerëz, nëse unë do merresha dhe të rregulloja flokët. Mirë make-upi që më merë një orë. Imaginoni dhe flokët. Për të aktivizuar vendosjen e ujit, duhet të shtypni deri në fund. Dukem si një zonjë e sofistikuar, apo jo? Do të vazhdoj të bëj të gjithë anën këtej, edhe kthehemi në fund. Çfarë nuk po më pëlqen nga ky pjastër i Bellissimus është që nuk mund ta kap këtu për të ushtruar atë presionin, sepse nuk ka plastik tjetër dhe është e nxehtë. Kush më ndjek prej shumë kohësh e din që unë flokët i prej vetë. Dhe një nga pikat kryesore, kur unë bëhem barë edhe pjastrej flokët, është të shoh sa keq i kam prerë flokët. Dhe i tani nuk dalohet shumë, por dhe ta shojmë. Pas kam gjithë të flokën, s'po ditë i mbaraj. Më duket sikur kur i pjastroj flokët, biondliku im natyral del edhe më shumë në pa. Por rimbush ujin sepse uji ka mbaruar. Ndërkohë që bëjmë krerët e fundit të anës më të shtrenjtë, vendosim pjastrën e lirë për të pjastruar anën tjetër. Kjo është kur i kre flokët edhe ja volumi. Për ne kaqurelset, kaqurelat janë pjesë e identitetit tonë. Edhe mënyra se si kaqurelat duken gjatë asaj dite, ndikon drejt për drejt tek moodi, tek gjendja jonë shpirtërore emocionale, edhe vetë vlerësimi ynë për veten gjatë asaj dite. Më rëndësishme që kaqurelat tona të duken bukur, ka filluar të ngrohet. Kjo është shumë e lehtë.
Edhe me ngrot. E daloj që ky është shumë më i ngrot se sa pjastri tjetër. Por që normalisht bën dhe punën më shpejt. Po plath vape, okay? Mendoj që jam afër mbarimit. Unë mendoj që i kam ndarë të barabarta, por shoj që një pjesë të flokëve ka kaluar nga kjo anë dhe duket sikur janë më të trasha. Dalloj që nuk i shtri flokët dhe më vjen të them hekuros. Mënyra më e mirë për ti shtrirë flokët është momentin që sapo i ke larë apo të lagura, ti thash me tharse dhe me prëhër, në mënyrë që në fillim të shtrihen dhe ti pasaj ti kalosh e pjasër edhe bën të lëmuara fantastike. Në rastin tim, unë i pjastrova nga kaqurele direkt në të drejta, që mendoj është edhe rasti më i zakonshëm nëse do duam shpejt e shpejt që ti drejtojmë flokët vetë. Dhe ky është rezultati. Tani, unë doja të kaloja edhe në një këshu të fundit last minute. Diferenca që shoh është tek kapja e flokut. Kjo nuk të jep mundësinë që ta puthitësh deri në fund me flokët e imta, sikur e ke pak më të vështirë, do të fushësh një pjesë të mirë të trashë të flokëve, ndërsa me këtë, për shkak se është i hollë, me pjastrin më të lirë, ngjeshja e flokëve bëhet shumë më e thjeshtë, dhe është edhe vetë pjastri shumë më i lehtë. Sapo hoqja të dy nga priza. Edhe ky është rezultati. Jam shumë kurioze se si duke nga pas. Dore të shikoni? Si duke? A kam pjastruar gjë? Okej, e po shumë vitë e monitore dhe duke shumë ndryshe. Duke më e gja, më thoni, duke më e madhe në mos, apo duke më e vogël? Nuk e se do filloj të drejtoj flokët çdo ditë, se është gjitha e harxhim kohe dhe djegje flokësh, dhe pastaj plus produkte për të rregulluar flokët. Tani, më thoni ju se cila anë ju pëlqen më shumë. Kjo ana këtej, është bërë pak frizë këtu, apo kjo ana këtej. E shoj që duket sikur kjo nuk është pjastruar mirë, edhe pse harxova më shumë kohë me këtë. Në fillim, tek pjesa e imët këtu e flokëve po pjastroheshin aq bukur sa u habita, por duke kaluar tek flokët që kanë pas më shumë teksturë, kanë qenë më të hapura, më shfrupuritura, po kishte gjithmonë e më pak fuqi. Ndërsa fakti që pjastra e Bellissimës ka dhe teknologjinë e avullit, e ndihmon besoj si që është floku i lagur që ndihmohet për të stiluar më mirë, më lehtë. E ndihmon që të ketë një aplikim më të njëtrajtshëm të gjithë pjastrimit të flokët edhe më pak ndryshim tek volumi. Për shembull, siç e shikoni, këtu është volumi shumë më okay, shumë më njëtrajtshëm, duket bukur, ndërsa këtu pastaj sado që këtë pjesën e pjastrova disa herë, nuk ka arritur që të ngjeshet dhe ka ngelur kështu e hapur. Kam kurorë fiks me outfitin. Le të bëhem Dhe i gëtë, oj, look so cute! Dukem kaq vajzërore, kështë dukem si një dukesh. Apo jo? Më zdo të kësha gjëruar këtë videon në një orar më të herëshëm, në mënyrë që të kësha filmuar dhe një video tjetër pastaj dhe mos ishte ora 1 e natës, ditë 12 e gjysëm. Okej, më thoni ju, cila anë një përqe më shumë, më mendoj që ryshe nga që mu duk në fillim, kjo anë është më e bukur, më najsë, më thënë. Prap, nuk është perfekte, e tham, ju lutem, kur thejni komentet që i ke bërë shumë keqë, sepse, e di. Shkruani një qik të komentet, a e përdorni pjastrën, nëse jeni kaqurelëse dhe nuk e përdorni, më thoni, e keni qef ta përdorni, përtoni, apo nuk do një prishni kaqurelat, pse nuk e përdorni. Personalisht, nuk kam nerva, por tani që po shef këtë, jam këtu. Tani që vendosit se cila anë ju përqen më shumë, shkruani të komentet, mendoni që ana e Bellissimas është më mirë, apo ana e Mesko. Mesko. Bellissima, Mesko. Kush është e preferuara juaj? Në prekje, kjo ana është shumë më e lëmuar, oke, heqim të pjesën këtu për shembull. Kjo është më e ashpër. Nuk e dia dallohet. Kjo është më e lëmuar në prekje, kjo është shumë më e ashpër. Ja, po heq këtë pjesën këtu që mos të më gënjej sasia e flokëve.
Kjo është shumë e lëmuar, shumë e butë, ndërsa kjo rrinë duket si flok me lak, do me thënë. Shumë e çuditshme. Frizi, do thoja aty njësoj. Tek pjesa e djegurës nuk kam çfarë të them të drejtën, nuk është se duket sikur kam majë dyshe, ja një majë dyshe. Mua vetëm që mi djeg flokët djeli, sepse dhe me tharë se nuk i thaj, se i thaj rrugës kur shkoj të punë në mëngjes dhe në kokë të lagur. Nëse shikoni një lunar eclipse me kokë të lagur, unë jam. Mos më flisi se Delena. Për të vendosur se cila ja vlen të blihet, duhet pa tjetër të marim në konsiderat sa shpesh të ta përdorni. A ju shqetson shëndeti flokëve tuaj, sigurisht ju shqetson shëndeti flokëve tuaj, po në kuptimin që nëse do ta përdorni vazhdimisht, pa tjetër që duhet të investoni në një pajisje, si tharësja, si pjastri, si produktet e flokëve, që të jenë të mira, cilësore, në mënyrë që flokët mos të pësoj dëmtim të vazhdueshëm dhe të pakthyeshëm. Dërsa, nëse do një pjastër, thjesht që të bëj punë një herë, dy herë në shumë kohë, merë një diçka më të lirë. Nëse keni flokë të drejta, apo flokë me onde, të cilat vazhdimisht i pjastroni, pa tjetër që duhet të investoni në një pjastër që është i mirë dhe që ka një teknologji që do të ndihmojë që floku të pjastrohet i shëndetshëm sa më shumë të jetë mundur. Kjo ishte firma që thashë që rekomanduat më shumë në Instagram kur i pyeta. Nëse s'më keni follow, më bëni follow tek Lunar Eclipse, aty postoj stories, foto të lukeve të ndryshme dhe ju pyet vazhdimisht për video që do bëja apo për rekomandimet të produkteve që dorin të shikoni në kanal. Dhe kjo firmë ishte shumë popullore si profesionale, por si edhe shtëpia që ka një rezultat profesional. Unë kisha një rezultat alla Eda, sepse alla po bëhem gati për një mbrëmje që nuk më lajmëruat që do shkonim në Dark Von. Fix kjo është, do të thënë. Më pëlqej shumë. Po më duket bitja si Kate Middleton, dhe thonë jo. Po Kate Middleton ka të njëtën linje me mua, kështu që... Queen! Okej, okay. Ka në një që tjetër? Po! Lajmi i mirë është që të gjitha produktet e Aladini që unë ju tregoj në kanal mund t'i merrni me 10% zbritje me kodin LUNAR10 duke përfshirë edhe dy pjastrat që u tregova. Shkoni tek website-i aladini.al ose do t'ju lë linqet e dy pjastërave në description box, mund t'i klikoni, të shikoni përshkrimet, review dhe mund t'i merrni me kodin LUNAR10 me 10% zbritje si thash dhe kanë garanci edhe gjëra, kështu që jeni good to go. Është vërtet një kënaqësi të punosh me Aladinin, i cili është një marketplace kur ti mund të gjesh të gjitha llojet e produkteve dhe rëndësishmja kryesorja e një bashkëpunimi me Aladinin është që unë bëj review produkteve dhe ju tregoj juve shërbimin. Pra, unë mund të flas të gjitha të vërtetat, gjitha vërejtjet që kam për një produkt, pas një loj ndajlese, kështu që të jeni plotësisht të qetë të sigur që review-t e mija janë të gjithmon të sinqerta se nuk do të komprometoja këtë gjë dhe besimin tuaj me asë një gjë. Never. Dhe për më te, për zakonisht të juve të gjukoni duke parë se kamera flet vetë. Tani, më thoni një qik, a i kam bërë mirë, a duke më bukur? E thënë kjo, nëse ju pëlqeu video, mos harroni t'i bëni like, bëni subscribe dhe komentoni çfarë video është të tjera, jeni t'interesuar të shikoni. Si që thash, i kam vënë syrin një difuzori dhe dua pa tjetër, ta marë, ta provoj dhe t'ua tregoj për kaçorelat herën tjetër dhe më thoni të gjitha produkte që doni të testoj. Do t'ju lë në fund edhe dy video të tjera që mund t'i ndiqni, ju puth fort dhe shihemi tek ato videot. I'm not afraid to die.